Aktivistë të lëvizjes vetëvendosje protestuan në mënyrë simbolike për vrasjen e 5 grave në vetëm 3 muajt e parë të vitit 2020. Sipas tyre, policia e shtetit nuk ka bërë sa duhet për të paraneluar dhunën dhe vrasjen e grave. Vitin e kaluar, 4629 gra në Shqipëri kanë raportuar në polici dhunën ndaj tyre. 12 gra janë vrarë vjet, 5 gra janë vrarë që në fillim të këtij viti. Policia dështoi të mbronte ato që kishin urdhër mbrojtjeje dhe nuk parandaloi rastet e tjera. Në shenjë revolte, protestuesit shkruajnë mesazhe në murin rrethues të policisë. Veprimi solli përplasje me forcat e rendit. Në mbyllje të protestës, policia tentoi të shoqëronte autorët e shkrimit në mure. Në fund, aktivistët u shpërndanë në qetësi, duke theksuar se gjatë marsi do të angazhohen për të luftuar për barazinë gjinore.